duke nisur nga data 1 shtator, do të nisin nga puna qendrat për pritjen e migrantëve në Shëngjin dhe Gjandër. Gazeta italiane La Repubblica zbulon se në 20 gusht do të mbërrin efektivet e parë të policisë që do të garojnë sigurinë në këto qendra. Qendrat e pritjes e migrantëve të huaj në Shëngjin dhe Gjandër në bazë të marrëveshjes me Italinë do të nisin punën në 1 shtator. Gazeta italiane La Repubblica shkruan se ka konfirmuar që në 20 gusht do të mbërrin një kontingjent i forcave të policisë që do të garantojë sigurinë në këto qendra. Fillimisht janë 45 efektiv policie, të cilëve u është dorëzuar mes të tjerave dhe kjo letër me këshilla se si duhet të sillen në Shqipëri. Në dokumentin e publikuar nga La Repubblica, policët italian këshillohen që të tregohen të kujdesshëm me gratë shqiptare, pasi familjet vendase janë tradicionale dhe mund të ketë keqkuptime. Për efektivët kërkohet ruajtja një kodi etik të veshjes në publik. Në total do të jenë 500 policë, karabinierë dhe oficer të Guardia di Financias, që do të mbërrin në vendin tonë. Kontingjenti i parë do të monitorojë kampin që po ndërtohet aktualisht në Gjadër dhe më pas emigrantët e paligjshëm. Marrëveshja me Italinë për emigrantët u nënshkrua në nëntor të vitit kaluar dhe më pas u ratifikua nga të dy parlamentet, ndërsa në vendin tonë u kërkua edhe një aprovim i gjykatës kushtetuese. Në bazë të saj në kampin e Gjadrit do të qëndrojnë jo më shumë se 3000 emigrantë paligjshëm që do të kapen në ujrat ndërkombëtare. Ata do të mbahen aty në pritje të përpunimit të kërkesës për azil dhe në rast refuzimi do të riadhesohen.